Katër deshje e një fitore dhe tre humbje, ky është bilanci i vllaznisë së Koshit në ndeshjet e deri tanishme të, tani të Ligës Ballkanike. Rezultatet e dobta të ndeshjeve të mëparshme, jo vetëm në Ligën Ballkanike, por edhe në kampionat, bën që trajneri i mëparshëm bullgari Nikolaj Gospodinov të largohej nga kjo detyrë, por ndërkohë edhe trajneri i ri kroat i Vladimir Ivankovic ta nis me humbje aventure në re në krye të skuadrës Kuqi Blu. Kjo ka ndodhur mbrëmjen e së mërkurës në Plovdiv, ku vllaznia ishte mysafire në Bullgari, duke luajtur përballë gjallë ekipit vëndes Akademik Bultex. Një ndeshje kjo e dominuar totalisht nga skuadra bulgare, e cila që nga fillimit dhe dhere në fund të takimit ishte në avantaj. Diferenca kryuar në periodën e pare fituar kjo nga skuadra bulgare me shifra 31-19, jo vëtëm që është ruajtur edhe në periodet e tjera, ma dhja e është luar edhe mëtej. Në fakt, në mbyllje të pjesës e parë, kur shifrat të ishe 25 me 35, u dukë mund të kishtë një ndryshim të rit Por në mbarim të periodës e tret, diferenca shkon në plus 20 pikë për vëndasit me rezultatin 7-10 me 5-10, dërsa e fundit e gjyçtarve të ndeshjes fiksojnë shifrat 91 ndjetë me 7 në favor të ekipit bulgar. Për post bëlla faqimit në parket, ndeshjen në fjallë është fërzuar për të dhënë mesajët e duhura ndaj viktimave të tërmetit, të para pak ditve në Shqipëri. Edhe kjo është parë për nëmbajtjen parandeshjes të një minut heshtje nga të dy e skuadrat së bashku me trupën gjykuese të takimet, dërko që në bishkrimi prej for Albania lutoni për Shqipërin. Në bandarole në shpalosur për publikun dhe medjet e pranishma, ishte do më thënë për situatën në fjalë që po kalon Shqipëria e postërmetit.